Ka nisur prej dy ditësh asfaltimi një pjesë të rrugës Unaz dhe Pogradecit nga fshati Zervask deri te karburanti i shtetit. Prej ditës së hënë, firma e kontraktuar ka nisur hedhjen e binderit ose shtresës së parë, duke përfunduar këtë të hënë shtrimin e njërës kursi. Gaz Zervaska te karburanti i shtetit, ndërsa nga Eshtuna pritet të nisë shtrimi sensit tjetër të lëvizjes së mjeteve nga karburanti i shtetit deri në Zervask. Në këtë pjesë të Unazës ishte përqendruar dhe puna më e madhe e firmës, nisur nga fakti se qarkullimi i automjeteve në këtë zonë është mjaft i lartë, ndërsa në këtë kohë ka qenë dy fish më i lartë për shkak të sezonit turistik, dhe pikërisht për këtë arsye po kryhet fillimisht edhe asfaltimi i këtij segmenti, ku më pas, me përfundimin e shtresave të asfaltit do të vijohet me ndërtimin e bordurave anësore, ndërtimin e trotuarëve që do të shërbejnë për ecjen e banorëve, duke shmangur kështu edhe shumë aksidente, si dhe pritet ndërtimi i korsie bicikletash, një kërkesë kjo e vet banorëve pasi lëvizja me bicikleta apo motorcikleta nga këtë zonë drejt Pogradecit është mjaft e madhe, duke marrë parasysh që fermerët nxjerrin në treg prodhimet bujqësore apo edhe blegtorale. Nisja e asfaltimit e ka njoftuar edhe më herët deputeti i Pogradecit Eduard Shalci, i cili në rrjetin e tij social Facebook shkruante: Kur ju komunikuan pogradecarëve fillimin e punimeve të Unazës, shumë kusht në qytet ishte dyshues dhe jo pa të drejtë për dy arsye. E para, sepse ishte premtuar shumë herë duke u shoqëruar me ndërhyrje sipërfaqësore dhe e dyta, se duke përkuar me fushatën elektorale nuk ishte hera e parë që makineritë shfaqeshin në prag fushate dhe më tej largoheshin. Ja ku jemi, pas muajsh punë intensive, sot filloi asfaltimi. Bashk bëjmë Pogradecin që duam, mbyll postimin e tij në Facebook Eduard Shalci.